Apo na tregon storjen e udhëtimit tënd, përveç ciklist, me çka merresh tjetër? E, tash është do të thonë jam turist. Profesioni jam është turist tash për momentin. Po prej Kosovës jam nis që 9 muaj, janë bërë 9 muaj tash. Kosovë, Maqedoni, Bullgari, Turqi, Iran, UAE, Arabi Saudite, UAE, prap jam kthy edhe tash jam në Pakistan. Synimi është me shku në Kinë, mas Pakistan të është në Kinë, Vietnam, Laos, Tajland, Malezi, edhe përfundimi është në Indonezi. Dhe më thënë, synim, ky synim është jemi është për me shku në Indonezi edhe qysh e din krejt, qysh keshin shumica, është për mu martu atje, po qysh e të shkruane e bëhet, që s'bahet, shnosht. Do të thotë Indonezinë e pas këtë qershin mbi torcë. Martesën. Kështu thuhet. Thuhet. Ceki, a është mundu, do me thonë, shteti i Kosovës me ta bo naj zgjidhje, a ke kontaktu me dikan nga institucionet? Shteti i Kosovës nuk u interesu kurrë, që shku e në kanë fillim atë pa u nis këtij rrugëtimi, kam shku ministrive, i kam shku organizatave ndryshme, po kur nuk ma ka thy as një. Na, edhe e kam edhe kur jam kanë luftë, kjo lufta e dytë, edhe kur jam kanë luftë në Iran, e që jam kanë njëjtin pozicion, po nuk i ka interesu kërkujt. Kështu që e kam pa që nuk intereson e kujt edhe nuk i kam shkru, nuk jam mirë me ato punë, baj zgjidhje vet.